Unë atë është kjo e tatimit në pronë. Ka fillut logaritet si pas vlerës e tregut. Prona, kur po thëmë ka fillut logaritet, a janë liqë ka shenë edhe ma herët, po së është logarit kur, nëse nuk e kom gabim. Mirë, po ndërkohë është vendosë që të falen nga 100 euro gjithë qytetarve. Beso e keni dëgju, argumenti i opozitës dhe i kryetorëve të komunave është që poret e tyne është doshë me shku në tatim për prona, ta është doshë me inkasu e ju me poret tyne jeni ka i falni. E për tash, edhe këtu e kemi një situatë të ngjajshme. Dhe me thonë, fillimisht, kur balafaqohen me kritika prej qytetarve, fajn e hedhin të qeveria ose të Ministria Financave, dhe në këtë rast e kemi rastin e vlerësimit apo rivlerësimit të vlerës e pronave rezidenciale e cila është para po me ligjin të miratuar më heret, pra në vitin 2018 dhe aktet në ligjore po ashtu të miratuara më heret. Që i vjen që në ligjë ka qenë 5 vjetë për sërë zbatu kur? Jo, nuk ka qenë 3 dhe 5 vjetë, jënë 2 raste. 5 vite nëse zga bëjë është pronat komerciale, 3 vite është rezidenciale. Mirë po më heret, para ati ligji, vlerësimi është bo prej komunave. Dhe komunat, pra kryesisht kanë bo vlerësime më të ullëta si sa vlera tregut, ose ka pasë edhe ndryshime ndërkohë. Pra dhe ato komunat që kanë mund të i bëjnë vlerësimet si duhet, ndërkohë ka pasë ndryshime në qmime. Dhe ky ka qenë obligim ligjor, pra Ministria e Financave në këtë rast e ka kryu një shërbim, por nuk ka marrë asë një vendim, sepse dhe kjo pa drejtësisht, pra është paraqitë shpesherë, kam dëgju edhe storje të lajmeve, intervista, ku është tonë Ministria apo Qeveria ka marrë vendim. është e pavërtetë. Do të thonë, letë ma gjenë dikush një vendim që e ka marrë Ministria Financave apo Qeveria për këtë qështje. Kjo ndodhë në mënyrë automatike, sepse Departamenti i Ministrisë Financave, që është për të atim në pronë, e ka obligim ligjor të bëj vlerësimin, pra të angazhoj edhe ekspert. Po nevoj për vendim nëse është ligjin fuqi, pra të vashtë ka fillut logaritët si mas vlerës të regut. Kur është bë vlerësimin në shtator të vitit të kaluar, do thonë, asë një komunë nuk e ka ngritë këtë qështje me thonë ndryshën e ligjin ose ndryshën e udhëzimin administrativ. U janë ndërzu vlerësimet, kanë qenë diku 3 komuna që kanë thonë që mund të ketë ndarje të zonave, mirë po dhe ndarja zonave më të voglja ka qene pa mundur për shkak të sistemit të cilin pra jemi duke rindërtu tash, sistemin informativ, dhe nuk ka pas ankesa. Momentin kur kanë fillu pasaj ankesat e qytetarve, sepse i kanë pranu disa faturat më të larta, faj është hedhë të Ministria Financa dhe është tonë që Ministria Financa, qeveria ka marrë vendime o shtrejtu jetën qytetarve në këtë krizë, duhet mja u lehcu barën se për nëryshe për javënë një kamën fyt, kështo deklarata ka posë nga kryetarë të komunave. Unë jam thirë në Komision Parlamentar për këtë qështje tjetër, është bo prezentim show medial nga deputetja Hykmete Bajrami, pastaj edhe nga Avdulla Hoti në Komisionin për Buxhet në lidhje me këtë qështje. Edhe u kanë thonë, mirë, nëse unë pajtohem që duhet të ndihmojmë qytetarët, që ka ndodhë deri tash është bëhet fjallë për zbatim të një ligji. Hajde, po e bojmë një legjëtëri, pra një projekt legjëtëri, një ndryshim plëcim, me cilin për vitin tjetër, për vitin viju, sepse vlerësimi tash më kishtë ndodhë, për vitin viju se ullim pragun e shkallës tatimore, që tu amundsojmë komunave ta ullin, e rrisim vlerën që lirohet për pronat rezidenciale, ka qenë 15.000 euro për banim primar të liruara, pra 15.000 euro të para kanë qenë të liruara, tash në propozimin që kemi dërgu është 30.000 euro. Pra 30.000 euro të para janë të liruara, fares pagun të atim, pagun vetëm për pjesën bi atë shumë. Dhe ajo pra pragu është propozu që të ullet nga 0.15 në 0.10. Pra dhe më tutje të ullet. Këmë thonë, kjo dhe vlenë për vitin tjetër, pra për fazën kalimtare, kurse, saj përket këti vitit aktual, që ka mund të bojmë është ta propozojmë një falje të tatimi dhere në vlerën 100 euro, e me këto atë do të ndihmonim ata që kanë më shumë të nevoj. Pra dikush që ka pak për unë, ti falje të tër tatimi. Dikush që ka shumë për unë, si për qindje i bje shumë pak. Mirë po, nuk mund të arik thejmë, pra vlerësimin, nëse dikush që ka prona 20 milion euro, i është bari vlerësimi dhe i ka dojlë prona 50 milion euro tash. Edhe tatimi normalisht, aj person tash... Sa vetave në Kosovë ju ka ndollë 50 milion euro? Ka disa. Dhe më thonë tash kam haru statistika që ka kalu një kohë, mirë po kanë qenë diku top 1.000 nëse zgaboj. Kanë qenë në vlerë 5 miliard euro pasuri. 5 miliard euro, 1.000 Kosovë. Top 1.000 pranartë. Pronat paluqë me po plasim.
Dhe më thonë, e tash... Edhe ka pozën 8 shifra. Po thoni ka pozë deka milionera. Me pruna. Po, me pruna, po. Dhe më thonë, ka...